Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion Lajmesh, ku ndër të tjera do të ndiqni. Protesta e sotme e studentëve u lajmërua të ishte kombëtare. Studentët u tubuan para kryeministrisë duke kërkuar plotësimin e 8 kërkesave të tyre. I vetmi moment tensioni ndodhi vetëm me studentëve, kur një grup kërkoi të kalojë rrethimin që policia kishte vendosur rreth kryeministrisë. Studentët thanë se protestën do e vazhdojnë. Kryeministri Rama përsëriti sot ftesën e tij për studentët protestues. Në dy komente në rrjetet sociale, Rama tha sot se protesta e studentëve ishte marrë peng nga PD dhe LSI. Partia Demokratike vendosi që deputetët e saj të mos merrin pjesë në protestën e studentëve. Vendimin e theu vetëm Rudina Hajdari. 3 lotët e unazës së re nga mbikalimit e pallati me shigjeta deri në mbikalimin e sheshit Shqiponja u tenderuan dhe fituesit u shpallën në fondin limit për shkak se nuk ka patur garë. Kompania Salilari është shpallur fituese Parival, ashtu si dhe Victoria Invest, pasi kompania e dytë në garë nuk dha çmim. ARSH prishi kontratën me DJ Albania, e cila në të njëjtën skem kishte fituar tenderin edhe në OST. Gjykata kushtetuese humbi sot dhe kryetarin e saj Bashkim në Dedja. Ai kishte mundur të kalonte vettingun, por vendimin që rikonfirmoi u apelua dhe trupa gjykuese e kolegjit të posaçëm të apelimit arriti në konkluzionin se Dedja nuk arrin nivel të besueshëm të pasurive. Ka pasaktësi mes deklaratës për vettingun dhe asaj vjetore, si dhe nuk ka shpjeguar të ardhurat. Ju njohim tani më gjërësisht. Protesta e sot me studentëve u lajmërua të ishte kombëtare. Studentët u tubuan para kryeministrisë duke kërkuar plotësimin e 8 kërkesave të tyre. I vetmi moment tensioni ndodhi vetëm me studentëve kur një grup kërkoi të kalojë rrethimin që policia kishte vendosur rreth kryeministrisë. Studentët thanë se protestën do e vazhdojnë. Protestuesit u shpërndan në disa drejtime për të bllokuar rrugët. Ndjekim Alma Demiraj. Ka vjuar këtë të hënë protesta e studentëve përpara kryeministrisë. Ata janë mbledhur rreth orës 10:30 duke u bashkuar nga të gjitha fakultetet e Tiranës, si dhe disa fakultete të rretheve. Studentët kanë protestuar më parë duke bllokuar për 1 orë qarkullimin e automjeteve në rrugën e Elbasanit. Ndërkohë ata thonë se do të vijojnë të protestojnë deri në realizimin e kërkesave. Madje kërkojnë që të shtyhet sezoni i provimeve dhe se në janar kanë marrë vendim asnjë student të mos paguajë tarifën dhjetore të studimit. Do vazhdoj protesta, do bojkotohet gjithë mësimin auditore, nuk do shkojë njëri në mësim, do vazhdohet me protesta deri në plotësimin e kërkesave. Në janar janë provimet e sezonit. Po, do shtyhet sezoni. Problemi më i madh duhet ta dini është për fakultetin dhe është për kryeministrin, as pak për ne. Edhe nëse ngelin një vit që është fizikisht e pamundur ta ngelin, problemi është i tyre. Nuk funksionon dot një fakultet pa student. Protesta e sotme është mbështetur edhe nga qytetarë të cilët janë përgjigjur thirrjes së dy partive të opozitës, LSI dhe PD, për të mbështetur protestën e studentëve. Qytetarët kanë tentuar të hedhin edhe tymuese në mes të turmës dhe para kryeministrisë, por studentët i kanë bërë thirrje të largohen, pasi nuk janë për dhunë, por për realizimin e kërkesave të tyre. Nuk jam studente, mbështes protestën e studentëve. Dhe besoj se kërkesat janë mos e legjitime. Nuk janë të diskutueshme, janë standarde minimale të jetesës që studentët kërkojnë. Ndërkohë, në mesditë, një grup qytetarësh që u bashkua protestës së të hënës tentoi të drejtohej drejt hyrjes së kryeministrisë, por kanë qenë studentët që kanë bërë një gardh mbrojtës, duke mos i lejuar ata, ndërkohë që pak metra më larg qëndronte edhe policia. Protesta e studentëve do të vijojë edhe për disa ditë të tjera, ndërkohë që të premten nisin pushimet e festave të fundvitit. Kryeministri Edi Rama përsëriti sot ftesën e tij për studentët protestues. Në dy komente në rrjetet sociale, Rama tha se protesta e studentëve ishte marrë peng nga Partia Demokratike dhe LSI. Ndjekim Indrit Maraku. Kryeministri Rama cilësoi protestën e të hënës para zyrës së tij si pengmarrje nga ana e opozitës, përmes forumeve partijake të PD-s dhe LSI-s, si dhe militantëve përkatës. Përmes një tjetër postimi në mediat sociale, ai u drejtua studentëve duke garantuar se vazhdon të mbështesë zgjidhjen e kërkesave të tyre. Sharat e doktoresh Monos dhe britmat në gjumë të lul artistit e gjymtuan si s'ka më keq protestën tuaj. Për unë dhe ju që s'jeni më aty, jo vetëm që s'do t'i lëm pa adresuar ato 8 pika, po do të bëjmë shumë më shumë se aq së bashku. Ditët po na ikin shpejt e festat po vinë, prandaj mos rrini po dukuni dhe t'ja nisim punës me dialog, bashkëpunim, këmbgulje për universitetin.
Studentët mendojnë se 8 pikat nuk mund të plotësohen pa u tërhequr ligji për arsimin e lartë, por mazhoranca beson se problemi qëndron te zbatimi i ligjit, ndërsa zgjidhjen duket se shikon te plotësimi i akteve nënligjore. Ligji i arsimit lartë është themeli i ngritjes një universiteti publik mbi bazën e eksperiencave dhe standardeve më të mira europiane. Por implementimi i tij nuk është sot i plot dhe sigurisht kemi ne përgjegjësi tona pse nuk është implementuar tërësisht dhe në thellësi ligji i arsimit lartë, ndërkohë që gjitha aktet nënligjore dhe përmirësimi i tyre është një punë e përditshme që duhet bërë me seriozitet maksimal. Por një gjë është e sigurt, autonomia e universiteteve publike është një hap i rëndësishëm. Grupi parlamentar socialist zyrtarizoi vendimin për të rrëzuar dekretin e presidentit që ktheu për rishqyrtim buxhetin e vitit 2019 me qëllim shtimin e fondeve për arsimin. Është e paparë dhe pa dëgjuar ndonjëherë që presidenti i Republikës të kthej buxhetin e shtetit. Buxheti i shtetit është votuar në 3 dhjetor dhe ju thash ne kjo nuk ka të bëj fare me çështjen e studentëve. Unë nuk shoh fare asnjë lloj lidhje mes këtyre të dyjave. Dhe edhe vetë presidenti e di këtë gjë. Propozimet e depozituara nga opozita në lidhje me rishqikimin e buxhetit, mazhoranca i shikon si pjesë të një loje. Përkundërzi, nuk e zgjidh çështjen. Por është e njëjta taktikë, e njëjta lojë që në fund pastaj tu themi kjo ishte loja dhe këto çështje nuk u zgjodhën. Ne nuk bëhemi pjesë e këtij skenari i cili në një farë mënyrë e tetën e kaluar u përpoq që pse jo, të tallej me kërkesat e studentëve. Sipas Taulant Ballës, kjo javë pritet të ketë zhvillime të reja për sa i përket asaj që ai e quan partneritet mes qeverisë dhe studentëve për një arsim më cilësor. Partia Demokratike vendosi që deputetët e saj të mos merrnin pjesë në protestën e studentëve. Vendimin e theu vetëm Rudina Hajdari. Ndërkohë grupi i deputetëve të Partisë Demokratike diskutoi sot mundësinë e kthimit në kuvent ditën e premte. Ndjekim Elda Mengën. Opozita pritet të rikthehet në parlament brenda javës në limitin kohor të djegjes së mandateve. Në mbledhjen me dyert të mbyllura të grupit, i pari që foli për prezencë në parlament ishte Lulzim Basha, por ndryshimi i agjendës parlamentare ndryshoi dhe planin e demokratëve. Sali Berisha propozoi që opozita të shkojë në parlament të njëjtën, ditën kur seanca do të diskutojë dekretin e presidentit Meta, i cili ka kthyer për rishqyrtim buxhetin e vitit 2019. Edhe pse parimisht dakord, Lulzim Basha tha se vendimi do të diskutojë më parë me aleatët. Do riktheni në parlament, të njëjtën apo të premten? Atë do t'ju bëjmë të ditur pasi të kemi marrë një vendim politik të koordinuar me të gjithë aleatët tanë. Krahas thirrjes për mbështetje popullore të protestës studentore, opozita shmangu prezencën në bulevard për të hedhur poshtë çdo akuzë të kundërshtarit politik për politizim të saj. Që nuk ka nevojë të bëjmë akte protagonizmi për të shërbyer pikërisht propagandës së ndyrë të Edi Ramës, i cili për 13 ditësh po i torturon këta të rinj. Studentët nuk kanë pranuar as përfaqësuesit e opozitës. Jo, këto janë mashtrimet e televizioneve të blera nga qeveria me tendera korruptiv, televizioneve të krijuara me tendera korruptiv, të cilët mundohen ta paraqesin këtë si një protestë apolitike. Kjo është një protestë thellësisht politike, natyrisht jo partijake. Në vend që të tregojnë të vërtetën, mundohen të sjellin shenjën e barazimit. Pse? Sepse Edi Rama ju e plek dhe opozita ju prish punë se ju denoncon. Denoncon pronarët e këtyre mediave që janë të përfshirë tek Unaza. Denoncon pronarët e këtyre mediave që bëjnë pazare natën me Edi Ramën. Sa më keq është Edi Rama, aq më shumë tendera dhe koncesione përfitojnë pronarët e mediave. Jemi live besoj apo jo, se me siguri do ta prisnin live, do t'i fusnin gëshërën. Por një sekond ta mbaroj. Është fare e qartë, bitë shqiptarëve janë protest. Studentët janë protest, kanë kërkesa legjitime. Ne i mbështesim, pikë. Vendimin që deputetët të mos merrnin pjesë në protestën studentore e mbështeti edhe Rudina Hajdari, duke shënuar në këtë mënyrë edhe një zbutje të qëndrimit të saj. E bia e liderit të Dhjetorit përkrau edhe idenë e ish-kryeministrit, që opozita të rikthehet në parlament të njëjtën. Do të qëndrojmë ende tek çështja e ditës, nderuar teleshikues, do të lidhemi live me një pjesë të grupit të protestuesve, disa studentë pra janë zhvendosur në një pikë të kalimit të zogut Uzi, ashtu siç ishte parashikuar pra, ata kishin paralajmëruar që kjo protestë të shkallëzohej më tej. Duket se ata kanë vendosur të qëndrojnë aty për të bllokuar edhe kalimin e automjeteve që lidh rrugën e Durrësit me më poshtë autostradën. Pra, duket se ata janë të irrituar dhe thonë se do të qëndrojnë aty gjatë duke bllokuar pra kalimin e automjeteve, si dhe duke bllokuar Unazën, pra Unazën e re. Duket se protestat të ngjashme, siç dhe ata kanë thënë, do të realizohen edhe në disa zona të tjera të kryeqytetit.
Përse mazhoranca ka ngelur vetëm në kuadrin e ftesës për dialog me studentët dhe nuk kalon në veprime konkrete. A është e gatshme ajo për të prekur ligjin për arsimin e lartë dhe nëse po, do të bëhet një ligj i ri apo do të ndryshohet ligji aktual? Për këto e të tjera çështje që lidhen me protestën e studentëve, do të jetë e ftuar në Top Talk nënkryetaria e Komisionit Parlamentar të Arsimit dhe Mjeteve të Informimit Publik, zonja Milva Ekonomi. Edhe kryetari i Komisionit Ekonomisë Erion Braçe tregoi sot se mazhoranca do të arrëzojë dekretin e presidentit Meta që ktheu pas buxhetin. Braçe thotë se nuk shikon asnjë arsye përveç atyre politike në vendimin e presidentit. Komisioni i Ekonomisë është përgjegjës për shqyrtimin e dekretit të presidentit të Republikës që riktheu në parlament buxhetin e 2019-s. Sipas kryetarit të Komisionit Erion Braçe, nuk ka arsye kushtetuese për mos dekretimin e buxhetit. Arsyeja është tërësisht politike. Në moment që është politike, është jashtë sallës se një komisioni specifikisht profesional që diskuton buxhetin e shtetit. Braçe thotë se zgjedhjet financiare të kërkuara për studentët mund të plotësohen pa u ndryshuar buxheti. Zgjidhja është e plot, por duhet të kthehet në shterruse, është plotësisht e financuar nga burimet aktuale të buxhetit të shtetit dhe nuk ka nevojë fare për një dekret të presidentit për të që. Por atësonohen afatet e hyrjes në fuqi të buxhetit të 2019 sipas Erion Braçes. Për këtë duhet pyesni presidentin e Republikës. Siç ju e dini, fuqin një ligji për të hyrë ose jo, pavarësisht përcaktimeve që bën ligjvendësi në momentin që e vendos, vjen me firmën e presidentit të Republikës. Tre lotët e unazës së re nga mbikalimi te pallati me Shigjeta deri në mbikalimin e sheshit Shqiponja u tenderuan dhe fituesit u shpallën në fondin limit për shkak se nuk ka patur garë. Kompania Salilari është shpallur fituese pa rival, ashtu si dhe Victoria Invest, pasi kompania e dytë në garë nuk dha çmim. ARSH prishi kontratën me Albania, e cila në të njëjtën skem kishte fituar tenderin edhe në OST. Shpërthimi i skandalit me kompanin Guack Dunwell Haberman çoi në anullimin e tenderit për lotin e parë të unazës së re. Por në dy lotet e tjera, tenderat nuk u anulluan edhe pse skema e prokurimit ishte po aq e dyshimt sa në lotin e parë, me vetëm një ofertues të vlefshëm dhe një fiktiv. Në të tre lotet, ofertuesi fiktiv ka qenë e njëjta kompani, Vëllezrit Hysa, e cila duke marrë pjesë në garë pa paraqitur ofertë financiare, ka shërbyer si instrument për të legalizuar procedurën e dyshimt të prokurimit. Më konkretisht në lotin e dytë, i cili kishte një vlerë 12.5 milion euro, ofertuesi i vetëm i vlefshëm ishte Salilari, ndërsa kompania kopertor Vëllezrit Hysa nuk paraqiti ofertë. Si rezultat, garën e fitoi automatikisht Salilari me një çmim 12.5 milion euro, pra gati sa 100% e fondit limit. Në lotin e tretë, tenderi u fitua nga kompania Victoria Invest, edhe kjo me ofertë të vetme 9.4 milion euro, ndërkohë që kompania Vëllezrit Hysa sërish ka shërbyer si kopertor duke hyrë në garë, por duke mos paraqitur ofertë. Skema e prokurimit është identike në të treja lotet, dhe në të tre rastet tenderi është fituar me 100% të fondit limit, duke mos u kursyer taksa paguesve asnjë lek nga gara. Por ndërsa në lotin e parë tenderi u anulluar për shkak të skandalit të falsifikimit nga kompania Albania, në dy tenderat e tjera autoriteti rrugor vazhdoi me lidhjen e kontratave me Salillarin dhe Victoria Invest. Edhe pse skema identike e përdorur në të tre prokurimet hedh dyshime të forta se tenderi 40 milion euro i ndërtimit të unazës ka qenë i paracaktuar. Gjykata kushtetuese humbi sot edhe kryetarin e saj, Bashkim Dedja. Ai kishte mundur të kalonte vettingun, por vendimi që rikonfirmoi u apelua dhe trupa e gjykuese e kolegjit të posaçëm të apelimit arriti në konkluzionin se Dedja nuk arri nivel të besueshëm të pasurive. Ka pasaktësi mes deklaratës për vettingun dhe asaj vjetore, si dhe nuk ka shpjeguar të ardhurat. Ndjekim Anila Hoxhën. Që njerëzit që gjyqtarët kushtetues do ta kalojnë vettingun me sukses. Shpresoj që ta kalojnë të gjithë. Të kalosh vettingun në Shqipëri me këto elementë që janë parashikuar në ligj, është një lloj sigurt të ka përcjellsh varrin për zgjatje, thonë. Ka mungesë të burimeve të ligjshme financiare për të paguar vlerën e apartamentit. Nuk ka shpjeguar bindshëm burimin e ligjshëm të ardhurat të personit të lidhur. Duke nisur nga kjo e hënë, Bashkim Dedja, i cili veshi tunikën e gjyqtarit kushtetues në vitin 2010, nuk do ta kapërcej më pragun e kësaj zyre. Ai u shkarkua nga kolegji i posaçëm i apelimit, një vendim i cili konsiderohet i formës së prerë dhe ka efekt të menjëhershëm. Tashmë shpresa e vetme e Bashkim Dedjas ngelet gjykata e Strasburgut.
shkarkimi nga detyrat të subjektit të vlerësimit, zotit Bashkim Dedja, gjyqtar i gjykatës kushtetuese. Bashkim Dedja i konfirmuar më herët nga shkalla e parë e vettingut, ishte njëri prej gjyqtarëve që i than po ligjit të vettingut, një fakt ky që nuk e vendosi atë në kushte më të favorshme para pasqyrës së vettingut. Tashmë gjykata kushtetuese ka ngelur vetëm me një antar nga 9 që duhet të kishte, ndërsa më herët janë shkarkuar 4 antar të saj, si dhe Bashkim Dedja që u shkarkua së fundmi. Zonja Vitore Tusha është pretendente për në kontrollin e lartë të shtetit e gjithashtu është edhe antare e KED-s, që është Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Më herët shkalla e parë e vettingut shkarkoi edhe gjyqtarin e apelit Fatos Qato, të cilit u gjetën probleme me pasuritë. Por problemi më i mpret dhe më i prekshëm konstatohet në gjykatën kushtetuese, e cila nga 9 antar tashmë ka ngelur me 1, si dhe në gjykatën e lartë, në të cilën kanë ngelur vetëm 4 antar nga 19 që duhet të ishin. Këtu në gjykatën kushtetuese është e qartë dhe dallohet se në shumicën e dyerve tashmë nuk janë më emrat e atyre që shërbyen si roje të kushtetutës. Kanë ngelur vetëm 2 dyer me emra gjyqtarësh, ajo Vitore Tushës dhe Gani Dizdarit që pret të dalë në kolegjin e posaçëm të apelimit për të marrë një vendim nga organet e vettingut. Për Top Channel, Anila Hoxha. Një zjarr ka rënë këtë mëngjes tek ish konvikti i shkollës profesionale ku ndodhet dhe kopshti i fëmijëve Beslidhja në qytetin e Lezhës. Fatmirësisht nga zjarri nuk ka të lënduar, por flakët krijuan panik pasi kishte shumë fëmijë që ishin në kopësht, të cilët më pas u evakuan. Zjarri nisi rreth orës 8:10 minuta në kuzhinën e mencës së konviktit të shkollës profesionale Kolin Gjoka. Drejtori i arsimit në Bashkinë e Lezhës, Ardian Laçi, tha se shkëndija elektrike e ka ardhur si pasojë e mbingarkesës së rrjetit elektrik të ndërtesës. Sot në mëngjes nisi shpërndarja e shpërblimit që qeveria dha për pensionistët. Juli Ristani bisedoi me disa prej tyre. Duke filluar nga dita e sot me datë 17 dhjetor, mbi 650.000 pensionistë të Republikës së Shqipërisë do të marrin një shpërblim për festat e fundvitit në vlerën e 50.000 lekëve të vjetra. Kjo sipas një vendimi të Këshillit të Ministrave. Tërheqja e parave do të bëhet pranë pikave postare, të cilat gjatë kësaj periudhe do të jenë të hapura nga ora 8 e mëngjesit deri në 8 të darkës. Kush nuk e ka marrë ende pensionin, do ta marrë shpërblimin bashkë me pensionin. Pensionistët ndajnë mendime të ndryshme për shpërblimin. Çfarë do bësh me këto 50.000 lekë? Do t'i blejmë pullet e vitit të ri, gjeldet e vitit të ri. Patjetër, pak shumë? Paka shumë me pak të jenë. Unë për shumë ka vendosur t'ja u japë një për vetë mi, kam një 5 vjetat t'ja u ndaj atyre. Po ai që të bëjmë rreth ku ky është. Po mendoj që gjeldet ta marrë aty ke 25.000 lekë, 2 vetë jemi. Jo, 26 e kam pensioni për të marrur, atë marrë dhe këto. Ja ke gjetur vendin apo? Ka ndonjë shtëpi punë, si ta bëj ajo. Pakën. Po pse se morë sot? Po e kemi mas ditën neve. Çfarë do bësh me ato 50.000 lekë të shpërblimit? Po të marr një pul të vogël, çfarë të bëj? Para neve 50.000 lekë që ndajepshin për çdo muaj ishte mirë. Ju merrni 50.000 lekë ju dhe 50.000 lekë bashkëshort. Gjysmë të t'i lajmë borxhet që kemi. Pensionet na i ka aq vogël sa s'ka. Plus asaj, na merrni taksat. A jam për taksën? Vetëm mor taksën e shpirtit. Morni një pul të vogël që bën 2.000 lekë. Ana asnjë gjë tjetër jo. Me sa lekë dal sot në xhep? Ja, patë 20.000 lekë. Lava dritët 13.700. Morën e bukë. Po gjithsesi, duhet të themi faleminderit. Me këtë gjendje ekonomike që kemi. Për mirë pak sa fak. Ai 50.000 lekë që sa për të mbledhë dekoderin. Do blej gjelën e detit, mbëldysh. Për të realizuar në kohë dhe me korrektësi dhënien e këtij shpërblimi, është realizuar një grafik në të gjitha qendrat paguese të postës. Të jesh i moshuar, sidomos në fshatrat e largët të Shqipërisë, nuk e ke jetën të lehtë. Një çift të moshuarish në fshatin Bëjnë të Matit kërkojnë ndihmë për ilaçe, sepse zonja e shtëpisë është e paralizuar prej 20 vitesh. Ata nuk kanë para as për të mermetuar shtëpinë. Çdo ditë mersimi kujdeset për bashkëshorten e paralizuar. Kjo është jeta e 62 vjeçarit prej 20 vitesh, që kur e shoqja drita u sëmur. Qësimi im është që ka 22 vjet me invalid shpi, asë në trajtimi nuk mërë, nga skur. Në fshatin Bëjnë në bashkinë Klos të Matit, jeta nuk është e lehtë as për të rinjt. Ndërsa për çiftin e të moshuarve vështirësitë shtohen me ndërtesën ku banojnë, e cila rrezikon t'i zërë brenda. Tërmeti i fundit ja ka dëmtuar shtëpinë, ku muret dhe tavanet janë drejt shembjes. Për të mbajtur çatin dhe tavanin që të mos bien, 62 vjeçari ka vendosur disa mbajtëse druri. Punë e shtëpisë që është te e amortizuar. Dhe plasari që është më e madhe. Një ka nga tërmeti që ka në
tjetër me t'i funit. Kam bërë gjitha veprimet, filmimet gjitha, asin dhe përgjigj, asin dhe gjaja. Të vetme të ardhura për këtë familje janë vetëm 5.000 lekë në muaj dhe mersimi shpesh shet pulat apo delet për të bler ilaçet e bashkëshortes. Pasi u janë drejtuar institucioneve pa gjetur zgjidhje, të moshuarit bëjnë thirrje publike për ndihmë. Dhe shpojnë në ilaçet se s'kun ku mi morë këtë bëgjik. Fermerët e qarkut të Beratit penalizohen nga dëmtimi i rrugës nacionale Berat-Fier, ndërsa drejtuesit e automjeteve kërkojnë ndihmë për rregullimin e këtij aksi, të cilin disa prej tyre e përshkojnë më shumë se një herë në ditë. Rruga nacionale Berat-Fier nuk i shpëton fenomenit e amortizimit si 10 akse të tjera në vend. Edhe pse një ndër segmentet më të dëmtuara në qarkun e Beratit, kjo rrugë shërben banorëve dhe fermerëve të zonës më të zhvilluar për prodhimin e kulturave bujqësore. Banorët thonë se që prej kohës së ndërtimit në periudhën e socializmit, askush s'ka investuar më në këtë rrugë. Zona jonë komplet me sera, komplet goxha investim, për 6 kilometra rrugë. Kot taksatora ikin kot. Sa kohë ka kjo rrugë kështu? Gjin kohën e xhaxhit. Kjo mund qyret më në pak, jo rrugë. Edhe mundësitë aksidenteve të janë, edhe amortizimi i automjetit është i pranishëm në çdo ditë dhe në çdo orë. 3 herë në ditë, se punojmë. 4 herë në ditë ka raste. A i gëson kjo top qenë se ata të fiks fare. Po për zotin se ata i mërën hadhe dhe këti populli. Po mundet, me zerin tuaj, të pak të në ndihmoni. Banorët e zonës bëjnë thirrje për ndihmë dhe luten që fjala e tyre të mos shkojnë në vesh të shurdhër si deri më sot. Ish biznesmeni i karburanteve Adrian Gjillari më herët është dënuar me 10 vite burg për abuzim me naftën. Ndërkohë ndaj tij janë ngritur akuza të reja, këtë herë nga persona që pretendojnë se i kanë paguar shumë ato konsiderueshme parash, të cilat nuk i ka kthyer. Telashet me drejtësinë duket se nuk kanë mbaruar për ish biznesmenin e hidrokarburëve Adrian Gjillarin. Pasi është dënuar me 10 vite burg për abuzime me tregtimin e naftës vergjine si benzin, Gjillari është sërish në një gjykim penal. Kësaj radhe për akuzën e mashtrimit me pasoja të rënda. Një tjetër biznesmen e ka akuzuar Gjillarin se i ka marrë rreth 400.000 euro dhe i ka kthyer vetëm afro 10% të kësaj shume. Marrja e 400.000 eurove është bërë me premtimin se do të përdoreshin për biznes, por më pas ish biznesmeni i hidrokarburëve nuk ka mundur dot të kthej as shumën dhe aq më pak interesat. Në procesin gjyqësor që po zhvillohet në dhomën penale të gjykatës së Tiranës, avokati i Gjillarit ka pretenduar se shuma që është marrë nga klienti i tij nuk është 400.000 euro, por shumë herë më e vogël se kaq. Dhe për këtë arsye gjykata ka vendosur që të kryejë një ekspertim daktiloskopik të firmës së Gjillarit, në një dokument ku ai pranon se kishte marrë shumën prej 400.000 eurosh. Sipas avokatit të Gjillarit, ky dokument është i falsifikuar nga pala padice, ndërsa gjykata është në pritje të ekspertëve për të shprehur nëse është falsifikuar ose jo firma e ish biznesmenit. Por tani më këtë proces, ndryshe nga i naftës vergjine ku u gjykua në mungesë, Adrian Gjillari mund ta ndjek vetë, pasi pak ditë më parë u ekstradua nga Gjermania në vendin tonë. Një vendim i Ministrisë së Brendshme detyron disa qindra policë që të mos marrin pagë. Ata marrin vetëm dietat me arsyetimin se po ndjekin ende studimet. Vendimi është paditur në gjykatën administrative. Si ligjor dhe konkurus 160 punonjës policie të cilët një herë ndjekin edhe studimet në Akademinë e Sigurisë, prej disa muajsh po ju mbahen një pjesë e konsiderueshme e pagave, duke u trajtuar vetëm me kompensim. Studentët policë nuk kanë gjetur një zgjidhje brenda institucionit dhe për këtë arsye janë drejtuar me një letër kryeministrit Rama. Në shkresën që disponon Top Channel, efektivet pretendojnë se vendimi i Këshillit të Ministrave numër 200 për trajtimin e punonjësve të policisë që ndjekin kurse shkollimi nuk është interpretuar në përputhje me ligjin, duke i shkaktuar një dëm ekonomik. Studentët policë prej disa muajsh paguan nga 14 deri në 20.000 lekë në muaj, një shifër e papranueshme kjo sipas tyre për të përballuar nevojat personale dhe ato familjare. Më herët, studentët e Fakultetit të Sigurisë dhe Hetimit janë drejtuar edhe drejtorit të përgjithshëm Ardi Veliu, si dhe kanë marrë takime edhe me zëvendës ministrin e Brendshëm Julian Hodaj, por nuk kanë gjetur zgjidhje. Çështja ka përfunduar edhe në gjykatën administrative, ku disa prej tyre kanë fituar të drejtën të trajtohen me pagë të plotë dhe jo me kompensim. Në letër, studentët i kërkojnë kreut të qeverisë të marrë masa që drejtoritë e policisë të trajtojnë me paga të gjithë studentët e akademisë, që një herësh ushtrojnë detyrën edhe si punonjës aktiv të policisë.
Këshilli i Sigurimit i Organizatës së Kombeve të Bashkuara do të diskutojë sot për formimin e ushtrisë të Kosovës me kërkesë të Beogradit zyrtar. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, dhe homologu i tij serb, Aleksandar Vučić, pritet të flasin në seancën e cila fillon në orën 21. Sot në New York do të mbahet mbledhja e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara ku do të diskutohet krijimi i ushtrisë së Kosovës. Vetë Kosova në takim do të përfaqësohet nga presidenti Hashim Thaçi, që para nisjes për në New York tha se pavarësisht diskutimeve në Këshillin e Sigurimit, krijimi i ushtrisë është një proces i pakthyeshëm. Themelimi i ushtrisë së Kosovës, pavarësisht nga diskutimi që do të ndodhë në Këshillin e Sigurimit, pavarësisht për shqetësimeve të këtij apo atij individi apo shtetit caktuar, është një proces i pakthyeshëm përkundrazi, vetëm sa do të zhvillohet, do të shënojë progres dhe do të fuqizohet e profesionalizohet. Pas votimit nga Parlamenti i Kosovës për shndërrimin e forcës së armatosur të Kosovës në ushtri të rregullt më 14 dhjetor, misioni i përhershëm i Serbisë pranë OKB-s i dërgoi një letër presidentit të Këshillit të Sigurimit. Përmbajtja e letrës nuk është bërë e ditur për publikun, por mësohet jo zyrtarisht. Kjo ka të bëjë me atë që Serbia e quan shkelje të rezolutës 1244 në pjesët e saj që kanë lidhje me sigurinë. Këshilli i Sigurimit ka vendosur diskutimin për 5 dita në një nga pjesët e programit që Këshilli e ka përcaktuar për të diskutuar tema të ndryshme. Për herë të fundit, Këshilli i Sigurimit diskutoi për Kosovën më 14 nëntor, kur shefi i UNMIK-ut Zahir Tanin raportoi për zhvillimet e fundit në vend dhe ministri i jashtëm serb Ivica Dačić kërkoi vazhdimin e misionit të UNMIK-ut. Rusia bëri të njëjtën gjë, ndërkohë që SBA dhe anëtarët e Këshillit që janë vende të BE-s kërkuan që raportimet të bëhen më rrallë në ritëm kohor. Një shpërthim tronditi televizionit Sky në Athinë. Një bombë e vendosur pranë studiove të televizionit kritik ndaj qeverisë shkaktoi dëme, por fatmirësisht nuk pati të lënduar. Shpërthimi ishte paralajmëruar me një telefonat anonime në një tjetër televizion grek, 40 minuta para se të ndodhte. Ndaj në zonë ndodhej edhe policia. Dyshimet e para të autoriteteve janë për një akt terrorist, vepër e organizatave marksiste që veprojnë në vend. Jo rrallë, ky televizion është kërcënuar edhe prej politikanëve të Syrizas, madje dhe vetë nga kryeministri Aleksis Tsipras. Pak vite më parë, qeveria greke u përpoq të mos i jepte licencën kombëtare, por çështja arriti deri në Bashkimin Evropian, çka e detyroi autoritetet ta lejonin Skyn të hynte në garë. Arabia Saudite reagoi ndaj rezolutës së Senatit Amerikan që i jep fund ndihmës ushtarake për konfliktin në Yemen dhe që fajson gjithashtu Riyadhin për vrasjen e gazetarit Jamal Khashoggi. Arabia Saudite ka denoncuar rezolutat e Senatit Amerikan për të dhënë fund ndihmës ushtarake amerikane për luftën e udhëhequr nga Riyadhi në Yemen dhe për të fajsuar princin e kurorës për vrasjen e gazetarit Jamal Khashoggi. Ministria e Jashtme Saudite e cilësoi lëvizjen si ndërhyrje bazuar në aludimet pa baza. Rezolutat amerikane janë kryesisht simbolike dhe nuk ka gjasa të marrin formën e ligjit, por ato i dërgojnë një paralajmërim presidentit Donald Trump për zemrimin e ligjvënësve amerikan kundrejt politikave të Arabisë Saudite. Në një deklaratë të Ministrisë së Jashtme Saudite thuhej, mbretëria dënon pozicionin më të fundit të Senatit Amerikan. Një pozicion i tillë është ngritur mbi akuzat pa baza. Arabia Saudite shtohet në deklaratë, refuzon çdo ndërhyrje në çështjet e saj të brendshme. Mbretëria edhe më herët ka thënë se vrasja e qytetarit saudit Jamal Khashoggi është krim për të ardhur keq që nuk reflekton politikat e mbretërisë dhe as institucioneve të saj dhe riafirmon refuzimin e çdo përpjekjeje për ta nxjerrë këtë rast jashtë kursit të drejtësisë, thuhet në deklaratë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës deri më tani nuk i janë përgjigjur publikisht deklaratës saudite. Në Hungari vijuan protestat kundër një ligji për orët shtesë në punë. Ligji i qeverisë Orban është quajtur ligji i skllëve.